Kujdesi për shëndetin është një nga veprimet më kruciale për mirëqenien e njeriut. Ngritja e temperaturave në stinën e verës nuk është pandikim të personat që kanë probleme me sëmundje kronike, si ato me zamër dhe jo vetëm. Kardiokirurg i vetëm në Ferizaj Gjeladin Rizani, i cili detyren e ti po e krye në klinikën Avicena, ka treguar se për parandalimin e këtyre problemeve duhet të shmanget aktiviteti fizik, të mbajnë veshje pambuku, të qëndrojnë të hidratuar dhe jo vetëm. Në këto kushte të temperaturave të larta, duhet të shmanget aktiviteti fizik i sforcuar. Duhet të shmanget qëndrimi në diell nga ora 10 deri në orën 16, duhet personat të qëndrojnë të hidratuar, të mbajnë veshje pambuku, të mbajnë veshje me ngjyrë të bardhë dhe në përgjithësi me ngjyrë të hapun, të mbajnë veshje me pore, të hidratohen mjaftueshëm dhe të shmangin konsumimin e alkoolit dhe kafes. Kategoritë më të ndihshme që rrezikojnë të preken nga problemet me zemër janë personat që vuajnë nga diabeti, ata me sëmundje të zemrës, të mushkrive, të veshkave, personat me mbipesh, por edhe fëmijët 1 vjeç e më të vegjël. Kategoritë rrezikuese nga temperaturat e larta janë të sëmuarit me sëmundje të zemrës, të sëmuarit me sëmundje të veshkave, të sëmuarit me sëmundje të mushkrive, personat me mbipesh, personat me diabet, personat të cilët nuk kanë mundësi të lëvizin, personat ose fëmijët nën 4 vjeç dhe në veçanti ata më të ri se sa 1 vit, dhe një kategori e veçantë të cilën nuk duhet harru, është ajo të cilët nuk kanë mundësi të lëvizin dhe janë të lidhun për shtrati. Alarmi bie tek familjarët e pacientit që diagnostikohet për herë të parë me sëmundje të zemrës, për shkak se ajo është diagnostiku me rrugë dhe me zgjidhje, ndërsa alarmi është tek familjarët, të cilët duhet fillojnë ndryshimin e stilit jetesës dhe procedura diagnostike me njëherë. Arsyeja është kjo: sëmundjet e zemrës e kanë ulë moshën kohën e fundit. Pra nëse ne kemi pas një familjar me sëmundje të zemrës në moshën 50 vjeçare ose 60, pasardhësit e tij priten që të kenë shenja dhe simptome për sëmundjet e zemrës për 10 vjet në moshë më të re. Faktorët janë këto: keq ushqyerja, stresi ose tensioni psikofizik i lartë në punë dhe inaktiviteti fizik. Pra ne gëzohemi kur kemi gjetë një punë që ka pak aktivitet fizik dhe është në karrik, po faktikisht kjo kthehet në vrasë të shëndetit për neve. Por jo vetëm gjatë verës mund të sëmuret dikush me sëmundje të zemrës. Të sëmur me sëmundje të zemrës ka në çdo stin. Mirë po gjatë stinëve të nxehtit apo gjatë stinëve së verës ka pacientë tek të cilët rëndohet shëndeti i zemrës më tepër. Arsyeja është kjo: të nxehtit ndikon direkt në rritjen e qarkullimit të gjakut në lëkurë, me kusht që lëkura të merë pjesë në proces të termoregullimit. Kjo e rëndon funksionin e zemrës duke e detyruar ata që të punoj 2-4 herë më tepër se sa në normalitet. Klinika Avicena në Ferizaj, por edhe në të gjitha pikat e tjera në vend, ofron shërbimet më të mira rreth këtyre problemeve shëndetësore.